Pozicion tjetër orgazmik. Për ne vajzat është çike vështirë, sepse e di se është puna jo gjithmonë ai lloj goditje e tillë funksionon për ne. Pra, nuk funksionon gjithmonë të të sjellin në qef ose të japin një orgazm. Ato që e bëjnë bravo qoftë, unë do doja një çik më stimulim. Por ideja e kësaj truku i këtyre pozicioneve është, e di se është puna është si puna e të gririt djathit. Siç keni rendën tani ka filluar ato rendet në për restorante që ju agrin djathin të freskët atje, pra ky lloj pozicioni, kjo lloj lëvizje është ajo që duhet për këtë gjë. Dhe zakonisht këtë mund ta bëni partneri juaj tjetër i shtrirë dhe ju jeni sipër. Ndërkohë mund të luani pak me këtë gjë. Nuk është e thënë që të penetroheni në këtë lloj pozicioni. Pra siç jeni, nuk e di sa u ta bëj dot tash, po. Pra siç jeni, domethënë mundohuni që të keni këtë lloj lëvizje, nuk e besoj dot që po bëj live të gjë. Po ideja ishte këtu, domethënë që mundohuni që të luani në këtë lloj lëvizje, pra, te kocka të fërkoni klitorin te kocka pubike e partnerit. Kjo është loja. Dhe është zakonisht mirë për arsye se edhe në rast se nuk keni, domethënë nuk jeni duke penetruar, është mirë sepse ju jep stimulimin e duhur dhe nuk shqetësoheni sepse në këtë lloj pozicioni është çike vështirë se në një moment që keni penisin brenda, pra penisin në vagin, duhet shqetësoheni çik për këndin, është e vështirë, mund ta dëmtoni pak partnerin, kështu që është pak e vështirë ajo kontrolli i lëvizjes dhe i këndit të futjes. Megjithatë, nuk është se nuk realizohet dhe kështu. Thjesht mundohuni që penisin mos ta fusni të tërë në vagin, pra të lini si të thuash gjysmën e tij jashtë, që të kapi vetëm të ushtrojë vetëm presionin e duhur aty ku duhet, pra dhe forcin t'ju mbushë. Megjithatë, në rast se nuk arrini në këtë lloj mundësie, mundohuni që partneri të ngrihet pak, të vi nga ju. Domethënë partneri siç është i shtrirë, mund të vi pak nga ju. Kjo është gjë e jep, si të thuash, një lloj tjetër imazhi dhe pozicionit, edhe vizualisht është shumë stimuluese. Nuk jam duke parë komente tani sepse dua që ti them pozicionet sepse e di që do më mbysni prapë me këto gjëra. Tjetër, pozicion tjetër. Ha. Pozicioni që gjithë e njohim edhe e kemi një nga të preferuar, është misioneri. Po nuk është puna, misioneri vërtet është orgazmik, edhe për shumë femra funksionon, sigurisht edhe për meshkujt. Po, ky misioneri, unë doja ta bëja një çik me erëz, do më thënë, doja të sugjeroja diçka tjetër tek pozicioni i misionerit. Pra, ju gjithë e dini, femra është e shtrirë, mashkull është sipër mes këmbëve të femrës, zakonisht penisi është në këtë lloj pozicioni, mundohuni që penisin e para punës një herë nxirreni dhe luani me të. Pra siç e keni kështu shtypeni me dorë dhe vëreni dhe fërkoheni tek hapja, te vulva e partnerës. Mund ta godisni pak, mund ta fërkoni. Domethënë, këtë lloj lëvizje mund ta stimuloni me kokën e penisit, hapjen vaginale, shumë gjëra të tjera. Kështu që, por gjatë seksit, gjatë penetrimit pra këtë gjë, ndërkohë mund ta mbani edhe penisin pak me dorë, pra shkëputuni pak nga partneria, mundohuni ta shtypni dhe këndi do jetë poshtë, pra nuk do jetë drejt, po do e kanalizoni poshtë këndin. Kjo është gjë shumë e lezetshme dhe jep komplet tjetër shije misioneri, domethënë është fantastike. Pozicion tjetër orgazmik. Doggy style. Mua më pëlqen doggy style, është domethënë ajo instinkti kafshëror, domethënë ose siç ideja e kësaj që keni parë në Discovery Channel që ju ndes në një herë, ajo është ajo ideja e doggy style. Keni shumë për të luajtur me doggy style. Personalisht çfarë preferoj, domethënë sigurisht e para punës një herë me doggy style është shumë mirë sepse i keni duart e lira. Kjo është gjë shumë e mirë, kështu që këtu ju mund të luani me veten tuaj, mund të stimuloheni nga jashtë, por keni dorën e lirë që mund të stimuloni. Pra partneri ju stimulon, ju stimuloni veten, ju i keni duart e lira, mund të stimuloni, pra mund të përkëdheni ose të grisni te kofshët partnerin, varet sepse mund të jesh në krevat, në gjunjë partneri, mund të jetë në këmbë. Ju i dini të gjitha pozicionet e doggy style. I keni provuar, jam e bindur, keni përdorur si krevatin, ashtu edhe plot kotuqe, divane, plot gjëra që keni në përshpi, shpresoj t'i keni provuar. Mua si armit më pëlqen veçanërisht kjo, këtu është ajo shija ime. Për shembull, unë kur jam në doggy style, më pëlqen që ta shtrit trupin. Pra nuk më pëlqen që të kem këtë lloj
këtë lloj, sepse shumë për mua të mbahem, po më pëlqen që trupin ta shtri pothuajse fare, pra të krijoj një lloj trekëndshi në trupin tim. Më shijon ky lloj pozicioni. Megjithatë, mund të ngriheni, pra mund të jeni në trekëndsh të ulur, mund ta keni trupin drejt me partnerin, mund të jeni atë, siç e bënte Lion King që me një hark të vogël domethënë kështu, dhe mund të jeni edhe drejt e mbështetur tek partneri, pra mbrapa, hyrja nga mbrapa. Kështu që edhe ky është një pozicion pra shumë i lezetshëm. Pozicion tjetër. Unë kam thënë çdo lloj pozicioni kur e bën me efsh është shumë i lezetshëm, megjithatë pirunin po themi, ose unë e quaj ta pirunin se është si puna e lugës, pozicioni pra në brim, po që partneri tjetë është mbrapa dhe tjetë i ngrejtur pak, i ngritur pak, më falni, nuk e besoj do që brej gaftil. Pra, si ju i komplet femra pra është e shtrirë dhe partneri është anash, por është pak i ngritur. Dhe këtu ai ka mundësi të luaj ndaç me lodra, ndaç me gishta, ndaç me penisin, ndaç penetrimi lehtë, ti kontrolloj goditje, ta nxjerri, të hy, ke parasysh të zgjat dhe aktin seksual në këtë rast, por ajo që është më e mira, duke qenë është kjo pjesa këtu, pra ka akses tek pjesa e qafës. Dhe këtu janë shumë është shumë sensitive, pra është kjo është gjëja ime e preferuar, faktikisht të luash me këtë pjesën e qafës, me këtu me klavikulën, me gjitha, domethënë kjo është fantastike. Thash, mund të luash me lodra, mund të luash me çdo lloj gjëje, këtu mund ta bësh imagjinatën si të duash. Mund të kafshosh, mund të lëpish, mund të puthësh me nunë, e keni pafund. Mund t'i lidhni duart partneres, mund t'jeni ju të ngritur, mund t'i keni lidhur këmbët partneres. Domethënë, imagjino se sa shumë gjëra ka që mund të bëni. Të gjitha këto, puthjet, lëpirjet, kafshimet, rënkimet, gricet e leta, gjuajtjet e lehta ose edhe çik më të forta, mbase kjo është në varësi të preferencave, pastaj janë të gjitha elementë që ndikojnë në orgazm. Kështu që kjo është një gjë e tillë, pra të inkorporohet. Në rast se keni provuar këto lloj pozicionesh dhe partneri erdhi. Ne femrat kemi ardhur ose jo, se jemi pak më ngadalë në këtë lloj pike, pra duhet na duhet më shumë kohë. Nuk është e thënë që të ndaloni, dhe unë këtë e quaj si qeshia ambitort. Domethënë edhe nëse partneri kishit një, domethënë një, nuk është thjesht vetëm për orgazmin çdo gjë, por nëse kishit një gjë që, domethënë kishit një eksperiencë fantastike, pra një akt seksual fantastik, kurioz, me të qeshur, agazmor, u ndjet mirë, nuk ka rëndësi, dhe doni të vini prap ose nuk keni ardhur, doni ta përfundoni ju vajzat atë gjë. Shumë mirë është të shtrihesh, pra siç je, dhe partneri të jetë në brinjën tënde. Dhe ti je duke u masturbuar vetë në sy të partnerit, dhe partneri mund të të ndihmojë, pra mund të ndihmojë me vibrator, mund të ndihmojë me gishta, mund të ndihmojë me lëpirje, me çdo lloj gjëje, duke të folur. Ajo erotic talk, ai e folura erotike është fantastike, dhe unë e kam thënë, e kam mësuar nga një seks kolonist këtu, që e dashuroj. Truku aty për të thënë, pra atë për të folur erotikisht, ishte që thuaj çfarë do të bësh, thuaj atë që po bën, dhe thuaj gjatë duke e bërë dhe si shijon, jepi si thuash atë pozitivitetin dhe rinforcimin e kësaj gjëje. Kështu që ja ku keni një shumë e thjeshtë një lidhje erotike, një si thuash jargon që mund ta krijoni edhe për veten tuaj ose një repertor të tillë, pra.